Ka filluar të punoj profesionin e frizerit që në moshën 10 vjeçare dhe dashuria për të e ka shtyrt mos ndalet asnjëherë. Kur ka filluar kanë qenë vetëm 3 të tillë në lagjin e Ulpianës. Është ky 65 vjeçari nga Prishtina Recep Sidiku, i cili ka mbi 40 vite që punon në këtë lokal dhe ka thënë se vazhdon të punojë çdo ditë si në fillimet e tij. Unë jam që 58 diçka vjet, 52-3 vjet jam frizer. Prej 1969 kom fillu me punu, qysh 17-11 vjet se dija i kom pas edhe kur pa nalë kom punu, kur pa asë një ditë pushim. Tonë kohën kom punu edhe didhe kom e bilen, gjdo ditë. Tre frizera kanë qenë në lagje të Ulpianës, kemi qenë vetëm tre frizera. Unë e kom fillu me punu këtu 1979, para të dhejtës, edhe që 40 diçka vjetë jëmë këtu në gjithë lokal, të punu kur pa nalë, kur si jëmë nalë. Po du me thonë, prej mëngjesit, prej 8-ve deri në 8 mëramë jë punoj. Pasioni që ka për punën bën që Siriku të punoj akoma dhe pa undalur. Ai thot se kur punon punën që don dhe e bën atë me vullnet, atëherë gjithmonë arrit sukses. Nuk është i vështirë nëse e don profesionin. Çdo njeri që e don profesionin nuk është vështirë. Nëse punon vetëm për pare është tjetër sa, po duhet me dasht profesionin për me punu. Nëse e don profesionin nuk është vështirë kurgjë. Do të me vullnet me punu, edhe qaj është si të ka vullnet, atëherë korë sukses. Unë e kumë korë sukses e po të regon rezultati që më të punoj dhe me mu mështerit më kanë majtë. Qelësi është të mështerit. Mështerit të mbyllin lokalin, mështerit të qelin lokalin. Ka filluar si frizer për meshkuj, mirë po me kalimin e kohës ka punuar edhe me femra. Recepi të regon me nostalgji si ka qenë në kohën kur ai ka nisur këtë punë në këtë lokal. Kom punu ma heret me moshkuj, fillimin e zanatit e kom pas me moshkuj. Ma ndej një ko, mu ka mërzit me moshkuj me punu e kom fillu edhe kom dasht me kon ma mjeshtri fort edhe kom fillu edhe me femna mas një ko e gjatë me punu. Kështu që mos mu bo puna bajat. Po edhe atëher i kom pas mjaftë punë, a për 70 klienta i këmë pasë në qatë ko. Po të mandej më kara puna se mosha për i bënd vetën. Shtu që apet jo mi knoshën, mirë është, nuk o keshë po sa so mu bojitore, ama ma heret këmë pasë punë mirë, para luftë e si të posë. Unë do të vazhdoj të ushtroj këtë profesion deri në moshën 80 vjeçare, ka thënë ai duke busqeshur. Recep Siriku, i cili ka thënë se nuk është lodhur as pak nga ky zanatë.